Qui televisione. O përballme me Edhiramin fuqimisht në të gjithë veprimtarinë mafioze të kreut të qeverisë. Ai nuk pranoi të censuroj lajmin mbi lidhjet kontraktuale të Ajola Xhoxhës me bosin e rrjetit ndërkombëtar të post-prostitucionit Gjakashvili. Të besosh akuzës së larjes së parave, kur kjo akuzë formulohet nga Çorapja. Çorapja është drejtori aktual i drejtorisë së luftës kundër larjes së parave, shkoni pyesni dogana e gjithë sistemi doganor, kryefinancierin e Partisë Socialiste e njeh me nofken Çorapja. Ky njeri, rast unik në një vend të lirë, rast unik në një vend të lirë, kur nga kryefinancieri Partisë Socialiste, nga kryeparelarës i Partisë Socialiste, u shndrua në drejtor të Agjencisë së Luftës kundër Larjes Parave. Dhe unë ju garantoj ju që ai është i aftë për moralin dhe integritetin që ka të akuzoj çdo shqiptar politikisht për larje parash. Dhe unë e kam akuzuar atë. Në kuptimin e asaj, kam kërkuar prokurorisë që të hetoj të gjithë mundësin që flitet se ky ka krijuar Gjakashvilit në transfertat e ti të dyshimta qartësisht të njoftuara nga banka në një kohë kur ja firmoste prokurat Ajola Xhoxhe, Xhoxha që s'ka njoftuar asnjëherë Ajola, dhe që ka shkel ligjin me të dy këmbë. Por ky nuk kishte hallin. Ky kishte hallin të sekuestronte televizionin. Kjo është një çmenduri. Një akt i pa shembull. Ky bëhet pal. Me palët në konflikt. Ky bëhet pal. Po në qofë sa i ka procese gjyqësorë, të ketë procese ta jam tërë. Qeveria ka me borx të shofë originën e parave, e pastër jo e pastër, dhe detyrime tatimore. Qeveria nuk mund të veprojë në këtë mënyrë. Apo akte të tjera të shëmtuara. Këta u bën koalicioni i aflatoksinës. Shkollën mbyll biznese të djelave elektorale për arsye se sfitojnë dot, nuk fitojnë dot, dhe mbyllin investime disa milion euro fabrikat standardeve më të mira, se gjoja gjetëm aflatoksin. Po ku ishe ti që gjetë aflatoksin 2 vjetë rreshtë aty, po na gjetë tani aflatoksin? Kjo është qeveria aflatoksinës.